78 persona, banorë të bashkisë Korçës, do të dëmshpërblehen për dëmet e pësuara në banesat e tyre nga tërmeti 1 nëntorit të vitit kaluar. Lista me përfituesit është miratuar në mbledhjen e këshillit bashkiak, ndërsa në total bëhet fjalë për një shumë prej më shumë se 9.3 milion lekësh. Kanë qenë edhe më shumë familje të cilat kanë pretenduar për dëme në banesat e tyre nga tërmeti 1 nëntorit, por kryebashkiaku i Korçës, Sotir Aqfilo, tha se ashtu si kundër u veprua, edhe me dëmet e tërmetit të 1 qershorit të vitit kaluar, nuk do të dëmshpërblehen dëmet në banesat e pabanuara apo në banesat e dyta të qytetarëve. Kemi konkluduar thashë në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile që objektet që kanë qenë të abandonuara, të pabanuara dhe shtëpitë, ato objekte që ishin shtëpitë të dyta, pra që personi kishte edhe një shtëpi tjetër, të mos trajtoheshin. Për të përqendruar në ato objekte që realisht banoheshin dhe që ishte shtëpia e vetme, banesa e vetme që banori kishte. Këshilli bashkiak i Korçës ka miratuar edhe listën me 50 familje përfituese të ndihmës ekonomike nga 6% e fondit të kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike, e cila për muajin janar shkon në 112.700 lek, si dhe listën me 19 familje që përfitojnë ndihmë ekonomike nga 3% e fondit të buxhetit vendor me vlerë totale 57.500 lek. Të tjera pika të rendit të ditës që kanë marrë miratimin e këshilltarëve kanë qenë përdorimi të ardhurave të trashëguara të vitit 2019 në buxhetin e vitit 2020. Krijimi i Këshillit Vendor të Sigurisë Publike, si dhe dorëheqja për arsye personale e këshilltarit Klajdi Shaho. Pas propozimit të ardhur në Këshillin Bashkiak, këshilltarët kanë votuar pro dhënies së titullit Emblema e Artë për Gaqo Tërpinin pas vdekjes. Është quajtur gjatë gjithë së periudhës si një eksponent i kulturës së Korçës, ishte një kitarist i shkëlqyer, i rrallë farentan, violinist, pianist, kompozitor, dirigjent, orkestra dhe kori, kompozitor në përgjithësi, kështu do më thënë, për aktivitetet e atjeshme, është një figurë që meriton këtë grad të vlerësimi që është emblema e artë e qytetit Korçës. Një tjetër pikë e rendit të ditës ka qenë edhe miratimi rregullore së Këshillit Bashkiak, për të cilën grupi i punës ka kërkuar më shumë kohë për hartimin dhe përfundimin e saj, ndërsa kryetari i Këshillit Bashkiak Erion Nexhipi në fund të mbledhjes ka tërhequr vëmendjen e bashkisë për të mundësuar pajisjen me sistem fonie të sallës së Këshillit në mënyrë që të gjithë këshilltarët të kenë mundësi të flasin, të dëgjohen dhe të regjistrohen.